Thank you.
com todo o choque de choque de segunda vez a dizer como morto os choques a propo para o dia do jovito monte mas no mundo foi difícil e essa direta se chegou a tudo se Thank you.
Thank you.
Vazhdon të luhet pjesa e dytë e ndeshjes miqësore Vllaznia Borreli. Rezultati është i barabartë 0-0. Pas një pjese të parë të dominuar nga Vllaznia, por pa gjetur rrugën e rjetës, edhe pjesa e dytë dominohet nga Vllaznia,
por përsëri nuk ka gol në portën Matjane, ndërkohë që edhe skuadra e Borelit në disa kundërshtime ka rrezikuar portën e Vaznis të mbrojtur në këtë pjesë nga Jukaj. Dhe në këtë moment ka ardhur dhe goli i avantazhit për skuadrën Kuqe Blu, i realizuar në mënyrë perfekte nga Çato, nga një goditje dënimi jashtë zonës së rrëpsisë, rreth 30 metra, një goditje potente drejt për drejt në portën e Borelit, që ka përfunduar në rrjet. Vaznia 1 dhe Borelli 0, zhbllokohet mes fundi rezultati këtu në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës, ku duhet theksuar që deri në këto momente ka pasur aksione të shumta nga skuadra Vaznis, por pa arritur të konkludohet me gol, ndërkohë që edhe skuadra Matjane, që drejtohet nga ish futbolisti i Vaznis Dietmar Bicaj, detyrë të cilin e ka marrë vetëm pak ditë më parë, po bën një figurë mjaft të mirë sportive në këtë ndeshje. Kjo është misorja e parë që skuadra e Vaznis, e drejtuar nga tekniku gjermano-kroat Thomas Bërdaric, realizon pas eliminimit nga Conference League, ku si qeni informuar, është eliminuar nga skuadra islandeze Valur e Reykjavikut, barazim 2-2 në Reykjavik dhe një zhgënjim total në Loro Boriçi me fitoren e ekipit mik nga Islanda 0-4, dhe Reykjavik kalon në turin e dytë të Conference League, ndërkohë që Vaznia tashmë përgatitet për sezonin e ri futbolistik, i cili starton me datë 18 gusht 2024 me një super ndeshje se do të luhet në stadiumin kombëtar të kryeqytetit në mes Partizanit dhe Vaznis. Përpos golit të avantazhit për Vaznin, i realizuar në pjesën e dytë, për të theksuar se në këtë pjesë të dytë, për para pak minutash në fush, është aktivizuar edhe mbrojtësi i majt, Floris Pahia, një futbolist me shumë perspektiv pjesë e Vaznis, por për arsye dëmtimi ka vuajtur shumë, ka qëndruar mbi një sezon futbolistik larg Vaznis, por me sa duket tashme ka ardhur në kohën e duhur, në momentin e duhur, rikëpërimi i Spahis, pikërisht në një pozicion që Vaznia e vuan, pikërisht të kraun e majt të prapavijës aty ku ka luajtur për disa sezone me shumë sukses se Ersin Hakaj. Vazhdon të jetë në fuqi, tashmë
rezultati 1-0 për Vaznin. Pas atij golit të shënuar në minutën e 30 nga Çato, me një goditje dënimi. Bravo! Tras Floris Pahis, pra si së thamë është e reja më veçantë në këtë ndeshje që aktivizohet pas një periudhët gjatë dëmtimi që rikthehet në fushën e lojës. Për të theksuar është që në pjesën e dytë tekniku Bërdaric ka aktivizuar edhe blerjen më të re, bëhet fjalë për 19-vjeçarin e talentuar Ensar Tafili, i cili vjen nga Partizani, i cili ku ka luajtur për 2-3 sezone, të fundit qoftë me Superligën e moshave U19, U21-shin, por edhe me skuadrën e parë, një periudhë kohë që i ka shërbyer në kryeqytet edhe për studime, por tashmë ka zgjedhur dhe ka preferuar të rikthehet në shtëpi, ku ka kaluar një përvoj mjaft pozitive me ekipet e Akademisë Vaznia. Pra, Ensar Tafili dhe Floris Pahia janë dy të rejat e kësaj ndeshje miqësore për teknikun Bërdaric, ndërkohë që kontingenti tjetër i skuadrës është i gjithë i mëparshmi. Ato futbollistë janë aktivizuar edhe në dy ndeshjet e Conference League, ku si shtamë 2-2 në sfidën e parë në Reykjavik të Islandës dhe 0-4 në Loro Buriçi, ku skuadra islandeze Valur kaloi në turin e dytë.
takimi miqësor Vllaznia Borreli është drejt mbylljes së pjesës së dytë të gjithë ndeshjes dhe rezultati vazhdon të jetë 1-0 për Vllaznin me gol të shënuar në minutën e 30 nga Çato, një goditje përkryer nga distanca e cila përfundoi drejt për drejt në rrjetin e portës Matjane. Ajo që tërhej vëmendjen në këtë ndeshje është edhe fakti i një numri të pakët të tifozërisë skuadrane. Tribuna përballë dhe të dy tribunat anësore pas porteve janë tërësisht të boshatisura. Vetëm në tribunën qendrore ka një kontingjent shumë të pakët tifozësh. Ska duket që vjen edhe nga zemërimi dhe pa klasia që tifozëria Kuqe Blu ka ndaj skuadrës së zemrës pas asaj paraqitje zgjënjyese në ndeshjen e dytë të Conference League ku mund të 0-4 në stadiumin Loro Boriçi. Gjithsesi tashmë të gjitha bateritë, gjithë përqendrimi i skuadrës Kuqe Blu është tek kampionati shqiptar të kategoria superiore, cila si pas njoftimeve zyrtare të dhëna të përcjeta nga Federata Shqiptare e Futbolit, do të startoj me datë 18 gusht dhe që njavën e parë skuadra Kuqe Blu përballet një ndeshje të vështirë transferte ku do të jetë mysafiri në kryeqytet përballë ekipit të Partizanit. Një ndeshje që do të shikohet tashmë edhe testi i Vllaznis tashmë për superioren. Referuar ndeshjes së sotme, duhet theksuar që pjesa e parë u mbyll me rezultatin e barabartë 0-0, por me një epërsi totale të Vllaznis, e cila kishte në fushë dhe formacionin e parë, por me gjithë rastet e shumëta të krijuara në portën Matjane, nuk pati gol. Kjo dhe për merit të formacionit mikë që drejtohet nga traineri Ditmar Bicaj, ish futbolist i Vllaznis, i Partizanit, i Flamurtarit, e disa skuadrave dhe jashtë Shqipërisë, që tashme ka nisur aventurën si trener dhe ka nisur në Borrel. Janë ditët e para servitore me ekipin Matjan të Ditmar Bicaj dhe paraqitja e Borrelit të këtë ndeshje ka qenë me të vërtetë mbreslënëse, edhe pse pesoj një gol mjeshtror të shënuar nga Çato, përposhtë është mbrojtur me kujdes se ka dhënë disa kërcënime tek porta e Vllaznis. Janë minutat e fundit të ndeshjes miqësore Vllaznia Borreli, vazhdon të kryesoj Vllaznia me rezultatin 1-0.
me autor të golit Chaton, i cili realizoi një super gol përmes një goditje dënimi rreth 30 metër, pozicion ballor me portën Mysafire. Ky është i vetmi gol i kësaj ndeshje që duket se po mbyll edhe takimin e sotëm me fitoren e Vllaznisë, e cila në pamje të parë, duke pasur përballë një skuadër të kategorisë parë, u mendua se do të kishte një fitore të lehtë, pse jo dhe me golat, por skuadra matjane e drejtuar nga tekniku Dit Parbicaj ka bërë një paraqitje mjaft të mirë. Për 6 minutë gëmbatur të paprekur portën 0-0 dhe vetëm goditja mjeshtrore e Chatos bëri se rezultatit të ndryshoj. Ndeshja miqësore Vllaznia Borec është drejt përfundimit, janë minutat e fundit dhe rezultati është 1-0, po gjykohet nga një tërheqje shkodrane arbitrës të kolegjumit të Shkodrës me kryesor Dietmar Gamesin dhe gjyqtar anësor Alin Kastratin dhe Giovanni Kastnecin. Një tërheqje arbitrës e cila mban edhe peshën në kampionatin kombëtar, sidomos te kategoria e parë, por edhe në superiore. Duart rrugjitje për kapitenin Bekim Balaj që largohet nga fusha e lojës në këtë fund takimi duke i lënë vendin Antonio Delajt. Ka pasur disa ndryshime tek skuadra e Vllaznisë, por të shumta kanë qenë edhe ndryshimet tek skuadra e Burrelit, ku teknikët Bërdaris dhe Bicaj kanë testuar futbollistët e tyre në këtë fazë përgatitore të prakampionatit të superiores, ku luan Vllaznia, dhe të kategorisë së parë, ku luan Burreli. Thank you.
pritet nga qasti në qast vërshëdhima përfundimtare gjyqtarit kryesor të ndeshjes Shkodranit Jetmar Grimci, cili ndihmohet në këtë ndeshje nga dy kolegët e tij, Ansor Alin Kastrati dhe Gjovani Kastneci, një ndeshje që vazhdon të jetë me avantajin e vllaznisë me rezultatin 1-0 në favor të skuadrës së Kuqe Blu, me gol të shënuar nga Çato. Një blerje e re kjo e ardhur nga Laçi në këtë sezon futbolistik, ku që mos në kafetin e parë të luajtur në Reykjavik ka bërë një figurë mjaftë të mirë sportive, ndërkohë që për ndeshjen e dytë të kthimit ndaj Valur, jo vetëm Çato, por e gjithë skuadra Kuqe Blu zhgënjeu në fushën e lojës, për të cilën fletë vetë rezultati, humbës 0-4, ku zyrtarizoi dhe eliminimin e vllaznisë nga Conference League. Në kampin Kuqe Blu kanë qenë mësime nga eliminimi i Conference League, dhe sidomos nga ndeshja dytë, dhe po punohet për riparimin e defekteve të paraqitura në fushën e lojës, në mënyrë që në startin e superioris me datë 18 gusht që do të jetë Partizani Vaznia, java e parë superioris sezonit 2024-2025 të ketë në qatë të finë për ekipin e Vaznisë. Dhe ka ardhur në këto momente dhe vëzhgëdhima përfundimtare e gjyqtarit kryesor të ndeshjes Shkodranit Ditmar Grimci, i cili gjykoi këtë ndeshje me kolegët e tij Ansor Alin Kastrati dhe Gjovani Kastneci. Ndeshje kjo miqësore, Vaznia Borreli e mbyllur me rezultatin 1-0 në favor të ekipit të Vaznisë, me autor të golit Çato, minuta e 30. Përmes realizimit perfekt të një goditje dënimi ballore rreth 30 metër. Këtu pra të ndëruar shikues të ndëruar të portalit Veriu Sport, mbyllim transmetimin tonë të drejtë për drejtë pjesës së dytë të ndeshjes Vaznia Borreli, takim që si se ndoqët nga transmetimi ynë,
u mbyll me rezultatin 1-0 në favor të Vllaznisë. Nga unë Gaspar Marko, përshëndetja fundit dhe shpresojmë të takohemi në të tjera ndeshje sportive nga qyteti i Shkodrës. Deri atëherë, miropafshim.